kontrat, kem pasa regula. Ora, çfarë keni që mos vëmendni gjatë gjithë kohës, sinqerisht. Kam frikë për ty mos çdo gjë është në kuadër të lojës. Edhe kur jam brenda shtëpisë, kur jam jashtë të njëjtën që bëni. Kam frikë për ty mos çdo gjë në kuadër të lojës, mos edhe fejesa jote është në kuadër të lojës. Dhe një vajzë e edukuar nuk flet me imperativa, edhe me urdhërore. Boll, mos ma thuaj më. Po bashkëbisedoj, ta mbyll unë këtë diskutim. Ke 100% drejt. Fjalët e tua nuk binë në tokë për asnjë gjë. Na falë.